Shikues të nderuar, përshëndetje. Është edicioni më i ri i emisionit Ora Egjiptiane. Të gjitha imazhet do të zhduken një ditë. Është tema e festivalit të si vjet Autostrada Bienale, e cila po mbahet në qytetin e Prizrenit. Për më tepër do të ndjekim intervistën e përgatitur. Të gjitha imazhet do të zhduken një ditë. Kjo është tema e edicionit të 4 të Autostradës Bienale që po mbahet në Prizren, e cila qysh në hapjen e festivalit i kundërpërgjigjet zhdukjes dhe jo vetëm. Në fakt, fuqizon edhe shpresën dhe këmbguljen, pavarësisht të gjithave dhe fuqizon mendimin se arti është rruga e duhur. Pjesë e festivalit tashmë tradicional janë edhe të rinjit nga të gjitha komunitetet. Atëherë na jemi shumë të lumtur që e kemi hapë Bienalen pas 2 viteve punë intensive. Edicioni 4 të Autostrada Bienale u hap dhe do t'jeti hapur deri me 9 shtator. Ka qeni punë shumë intensive, një stafi t'jarëzakonshëm, duke përfshi sigurisht këtu edhe të rinj të komuniteteve të ndryshme si që përmendet. Pre edicionit të partë Autostrada Bienale, ne kemi pas artist të komunitetit Ram, Ashkali dhe Egyptian. Dhe do më thonë pjesë të stafit gjithsesi, por edhe eventet të ndryshme të cilat e promovojnë kulturën Rome, Egyptiane dhe Ashkalinje. Kështu që kjo është një traditë jona prej fillimit, për shkak që projekti Autostrada Bienale nga fillimi është krijuar për të qenë inkluziv. Edhe në këtë edicion jemi shumë të lumtur që i kemi dy artist nga komuniteti Ram, e kemi Selma Selman dhe Bajram Mehmetin, ku ekspozitat e tyre prej tash kanë gjallë shumë interesim dhe po vizitohen shumë. Kemi edhe antarë të ekipit Autostrada Bienale nga komunitetet të ndryshme, të cilët do më thonë janë të jashtëzakonshëm edhe gjithmonë e përcjellin këtë frymën e promovimit dhe diversitetit kulturor të Prizrenit. Kështu që jemi shumë të lumtur dhe krenuar me këtë gjithë përfshirje, e cila për neve është e zakonshme. Është diçka që ndodh çdo edicion, ndodh edhe përgjatë vitit. Ekipi jon po ashtu është shumë divers, që neve na pasuron njerëz zakonisht shumë, edhe sjell këndvështrime të ndryshme, perspektiva të ndryshme. Edhe kjo e bën projektin Autostrada Bienale shumë unike dhe të veçantë. Edhe këtë vit, organizimi i festivalit kaloi sfida të ndryshme. Ato kryesisht ishin të ndërlidhura me temat për të cilat festivali do të diskutonte. Është shumë interesant që sfidat janë nga më të ndryshmet. Tu e marë parasysh që Bienalia është një, nëse mund me krahasu, është një platformë shumë e madhe që përfshin shumë aspekte të ndryshme të organizimit, edhe prej filleve, qoftë prej edhe domethënë hulumtimit, programit të hulumtimit që bëhet me kuratore një vit përpara Bienales, zhvillimit të shumë bisedave me artist, hulumtimeve të gjata për hapësira, për kontekstin, për temën. Gjitha këto ndikojnë që me qenë shumë projekt intensiv dhe me u ballafaqu me sfida të ndryshme, mirë po momentin që hapet dhe shihet domethënë impakti që ka pas Bienalia, tu e marë parasysh edhe prezencën shumë të madhe, do të thonë, vizitorve nga vendet të ndryshme të botës, neve nga gjitha njërë shmasë edhe është shumë interesant se si harohen gjitha sfidat edhe problemet në të cilat në shtak e kalu për gjatë 2 viteve të përgatitjes. Neve jarë zakonë shumë na motivan, energjia shumë e mirë dhe ekipit që punan në Bienali, po edhe shumë partnerve të cilat në mbështesim, edhe bujnë këtë rukëtim matë letë, për shkak që e dojnë Bienalen edhe e din impaktin që ajo e ka. Bienalja është i shtrirë tani në qytet dhe gjithmonë parimi jonë ka qenë që ta dërgojmë artin të njerëzit, jo njerëzit të arti. Për ato dhe është kriju Bienalja, edhe për ato edhe do me thonë ne organizojmë Bienalen. Kështu që përgjatë këtyre 2 muajve ne jemi shumë të lumtur që kemi pas një program të pasur publik, ku gjitha këto tema të cilat shtjellohen përmes artistëve, do të pasohen edhe me punëtoritë ndryshme, masterclassa, do të thonë do të ketë ture të udhëhequra në përhapësira me fëmijë, të rinj, student, organizata, institucionet të ndryshme, të cilët do të vinë, të shojnë ekspozitën, të njoftojnë me kontekstin, të njoftojnë me temën, por edhe të shtrojnë sa më shumë pyetje lidhur me temat të cilët artistët edhe i kanë ngritë për mes veprave të tyre.
E mbështetja e të rinjeve ishte pikrisht kjo nevoj, e cila u shëndrua në mision, e që pastaj ndikoj në krijimin e programeve të edukimit për zhvillimin e shkaftësive, me fokus prodhimin në sektorin e artit dhe të kulturës. Mesazhi im është që gjithmonë ne duhet të besojmë vetë vetës, është e jashtëzakonshme fuqia që kemi brenda neve, ajo vetëm duhet të shpërfaqet sa më shumë. Mungëzon fakti që Prizreni është i pasur, sidomos me mos flasim për kulturën, trashëgimin kulturore, etj., po tani ka dhe mundësi të ndryshme për me qenë pjesëmarrëse në aktivitete të ndryshme. Në këtë rast unë mund të them me shumë kënaqësi më të madhe se gjithë aktivitetet e Autostrada Bienale janë falas, gjitha programet janë falas, gjithçka që ka ndodhur, gjitha hapjet janë falas. Kështu që kisha dashur që të rinjët, vajzat e reja, gruat e reja të shohin këto si mundësi, edhe li të vinë tek ne dhe gjithmonë li ta dinë që këtu është një derë e hapur. 90% e 90% e gjithë pjesëmarrësve të programit të edukimit kanë qenë gratë reja. Kto ka qenë një thyerje e të gjitha tabuve edhe përmes ekspertave të cilët i kemi involvuar nga Amerika. Domethënë ekspertët amerikanë janë befasuar me fuqinë e vajzave të reja që kanë qenë pjesë e programit të edukimit. Në departamentin e drurit të metalit 100% kanë qenë vajza të reja, të cilat i kanë marrë makinat, i kanë marrë pajisjet, kanë punu, kanë prej, kanë kriju produktet janë zakonshme, edhe pse ma herës janë balafaqu asni herë me një pun të tilë. Kështu që momentin që i kryot një platform, momentin që i kryot një program, momentin që i kryot një hapsir, një mbështetje, është një potencial jashtë zakonshëm i vajzave të reja. Kështu që këshilla jam kisha dashur me qenë që asni herë mësme nguru, edhe asni herë mësme pasat ndjenjë që ndoshta nuk jam e pranushme në këtë program ose në shoqni, po gjithmonë me i ndjek mundësit e tila, me i shfrytëzu mundësit e tila, sepse këto mundësi hapin dyrë të reja. Programi tjetër që kemi pas ka qenë edhe për start-upe, ku i kemi mbështetur shumë start-upe të reja për me kriju biznesin e tyre. Kështu që ka shumë mundësi, po vetëm duhet me i pa këto mundësi, me i besu vetes, me pas guxim edhe mande konsistencë të vazhdueshme. Sepse mundësia mundet më të ofru njëherë, po mande puna, konsistenca është ajo që neve na qënë drejtë suksesit, edhe neve na gëzon faktit që Autostrada Hangar është bën një derë e mundësive për shumë të ri të komuniteteve të ndryshme në Prizren, po dhe në Kosovë. Pjesë e bienalës që nga fillimi ishte dhe artisti Edis Galushi, për të cilin ishte shumë e rëndësishme që tek të rinje ta kultivoj ndjenjen e përkatësisë, pra të bëhet pjesë e diçkaje më të madhe e për të mirën e përgjithshme. Gjithsesi, një prej qëllimeve të Autostrada Bienales është gjithpërfshirja dhe promovimi i kësaj diplomacisë kulturore që ne e quajmë këtu. Ndoshta për ato aspektet të lë mos të flasun, mes që nuk mundem me përfaqësu zërin zyrtar të Autostrada Bienale, po në aspektin e përfshirjes si artisti pavarur, mundem me thënë që interesimi është super i madh, sepse është format unik që e ka ofru Autostrada Bienale qysh në Prizren, po edhe në Prishtinë edhe në Mitrovicë dy vjet të fundit, edhe vetë koncepti Autostradës Bienale është gjithë përfshirja, promovimi i tolerancës edhe promovimi i artistëve të rinjë. Pra, qysh prej shfrytëzimit të hapsirës që e kanë si mundësi që artistëve ju mungon shumë, po edhe përveç asaj si vetë bienale vetme që është në Kosovë, me lidhjet me bienale tjera që i bën, atëherë këto dy kanale shumë të rëndësishme shfrytëzohen për me i promovu vlerat artistike të përgjithshme të Kosovës që i ka. Ndërsa në aspektin e përfaqësimit të vlerave kulturore të grupeve të cenushme apo grupeve më pak të përfaqësuara, Autostrada Bienale ka gjithmonë primatin në këtë dhe është pionere në këtë aspekt, me që qysh prej edicionit të parë, unë isha i përfshim, edhe qysh prej asaj ne kemi fillu me ngritë dhe cilësin e përfaqësimit të kulturës rome në këtë rast në secilin edicion të Autostradës Bienale, e cila organizohet çdo 2 vjet. Edhe qysh prej fillimit që amë nëse bëjmë një reflektim se si është përfaqësu kultura rome dhe nëse e shojmë edhe qëta shat rrugtimin ton se si është përmirësu kjo përfaqësim, atëre mundim me thënë që Autostrada Bienale e ka ndërtu një politik shumë të mirë për me ngritë cilësin e përfaqësimit edhe për me ngrit nivelin se si flitet për kulturë të ndryshme e në këtë rast
sidomos për kulturën rome. Kështu që unë jam shumë i lumtur që një festival apo një ekspozitë e tillë bashkëkohore po organizohet, edhe pse vetëm çdo 2 vjet, fatkeqësisht kishim pasur më pas shumë më shumë. Por edhe jam i lumtur që janë bërë shumë zë i fuqishëm në kritikën e artit edhe në kritikën e mënyrës se si përfaqësohen kulturat. Sipas artistit Galushi, Bienalja është një pikë e rëndësishme kulturore që shërben si një burim i krijimit të audiencave dhe frymëzimit. Pastaj janë diskutimet e hapura, ekspozitat, performancat e ndryshme muzikore si dhe punëtoritë e Bienalës. Unë mundem me thënë që jam goxha i rezervuar kur bashkëpunoj me dikën, sepse është një këndvështrim që unë e përkrah, edhe nëse ai këndvështrim përputhet me konceptin e kujdo tjetër që përkrah këtë këndvështrim, atëherë unë i bashkangjitem. Edhe Autostrada Bienale është njëra prej organizatave me të cilët unë bashkëpunoj pa që thonë pa dorza, sepse jemi pjesë e kësaj shtëpie edhe këtë cilësi të përfaqësimit e kanë ndërtuar edhe ata. Kështu unë besoj që gjithsesi do të vazhdojmë, po do të vazhdojmë me ritmin e njëjtë sikur se bëjmë me Autostradën Bienale, sepse nuk jam vetëm unë, në fillim kam qenë vetëm unë, po me pas e sa e pasun është kultura rom-ashkali egjiptiane, atëherë ne kemi filluar të kërkojmë edhe prej vendeve tjera artistë që janë me nam edhe me i pru në Autostradën Bienale për me ngrit vedijen e qytetarve lokal se sa e shumë lojshme, sa e pasun edhe sa cilësore është kultura jo. Për që përveç me Autostradën Bienale, unë edhe i inkurajoj krejt të rritë që me pas këtë sy kritik në përfaqësimin e kulturës edhe me folë, me za, ma kritik në mënyrën se si ne përfaqësohemi apo në mënyrën se si flitet për neve. Sidomos, shembull në edicionin e fundit, në edicionin e 4-të, unë kam pas këtë këndvështrim pak më shumë, unë kam pas përmes poezisë, që kemi pas një shëtitje gjatë gjithë kampit ishë këfori Gjerman, edhe ku vetë kampin ne kemi bërë si pjesë pak ma, i kemi dhonë pak ma shumë zo kulturor kampit edhe kemi shëndru si një rukëtim kulturor edhe në këtë rukëtim sidomos e kemi përfaqësu zërin e njerëzve të pa përfaqësuara apo me zërin e njerëzve që nuk dëgjohen përfshirë këtu edhe kulturën rome. Kështu që unë e isha shumë i lumtur që kemi bërë një performancë shumë të mirë me The School of Mutants nga Franca, që edhe ata e kishin performancën e përfaqësimit të zërave të padëgjuara në bashkëpunim me një artist kosovar i cili ka përfaqësuar përgjithësi zërat e padëgjuara. Kjo është ndoshta sani që mas shumë t'i na ndalon edhe na nguron për me përfaqësuar vlerën e vetme që ndoshta ne e kemi, se unë e shpesh them ne luftojmë me kulturë, sepse kulturën e kemi si, më thon, si alternativë kur dojmë me ngrit zonin, edhe t'jeni të bindun atë kulturën e brendshme që tha që tjertë pëngurojnë me shpalos, duhen gjithsesi me hap zemrën edhe me ja ofru shoqënisë përgjithshme në mënyrën se si ne e shohim. E mos lejojmë që tjetër kush ta përfaqësoj kulturën tonë në mënyrën se si ai e sheh, por nëse kultura e përfaqësohet nga burimi jetik, autentik i yni, atëherë edhe vetë pozita në shoqëni ka më ndryshu. Që duhet inkurajohen, duhet të marrin atë hapin e parë, edhe nëse përfaqësojnë atë autenticitetin që ne e kemi, vetë integrimi apo çka do përparimi ka marrë vetë vetë ju. Duke e konsideruar prodhimin e artit si formë të qëndrueshme për edukim, Autostrada Hangar synoi të adresoj nevojat e komuniteteve dhe të përgjigjet atyre përmes programeve gjithë.